Në Lezhë, situata ujore është normalizuar. Në sajet funksionimit të sistemit kullimit, ujrat si përfaqësore janë tërhequr plotësisht nga tokat bujësore të fermerëve. Shqetësuese paraqitet situata në fushën e Torovicës me 2500 hektar tokë bujësore, ku me gjithë hapjen e rrjetit kanalizimeve nga bashkia, afërsisht 1/4 e kësaj sipërfaqe është nën ujë. Rënja tokës torfike në nivelin e hidrovorit krijon gjithnjë problematike në pamundësisë së tërheqjes së gjithë ujrave. Siç bën të ditur drejtori i Agjencisë Rajonale të Kullimit Fran Mataj, hidrovori i Baldrenit po punon me kapacitet plot duke tërhequr nga fusha Torovicës çdo 24 orë afër 1.500.000 metër kub ujra, por përsëri mbetet një basen i mbushur që nuk tërhiqet nga hidrovori. Tu jemi në hidrovorin Baldre, i cili kullon në fushën e Torovicës që ka një sipërfaqe rreth 2500 hektar. Realisht hidrovori është në funksion të panërprerë që nga dita e parë rreshjeve dhe deri sot. Aktualisht kemi një sipërfaqe rreth 700 hektar në ujë. Kjo për arsye të rreshjeve të dendra të shiut që kanë ra ditën e shtunë dhe deri te ditën e enjte në mëngjes. Më kanë ra rreth 300 mm shi, që do thotë që një sipërfaqe 2500 hektar kanë çdo metër katror ka pas 30 cm shi. Shto këtu dhe sipërfaqet e maleve, shto këtu burimet nën tokësore të Knec dhe ka një volum të jashtëzakonshëm ujë. Sigurisht që siç e thash, hidrovori është në funksion të panërprerë dhe po punojmë për tërheqjen e ujit. Sipas drejtorit Mataj, e vetmja mundësi e tërheqjes së gjithë ujrave nga fusha Torovicës është ndërtimi një hidrovori të ri me kuotat studiuara për thithjen e ujrave nga çdo parcelë toke bujësore në këtë zonë. Në fushën e Torovicës ka një problem tjetër, që është rramja vazhdueshme e sipërfaqeve të toka bujësore, duke qenë se ka qenë tokë moçalore. Rënja sipërfaqeve rreth 1 metër ka një ku që hidrovori mos të ketë mundësi të tërheqë sasinë e ujit në sipërfaqe rreth 1000 hektar, po i themi. Kështu që është domosdoshme ndërtimi një hidrovori tjetër paralel me hidrovorin aktual, që të ulet i çik më poshtë, domethënë pompat të funksionojnë në më poshtë, rreth 1 metër më poshtë, që të tërheqin këtë sasi uji. Ne kemi përgatitur projektin, dhe është i përgatitur projektin në drejtorinë e ujitës dhe kullimit Lezhë dhe po presim financimin nga Ministria e Bujqësisë që ta zgjidhim këtë problem. Projekti është gati dhe pritet financimi nga Ministria e Bujqësisë për të shpëtuar një herë mirë nga përmbytjet fermerët e fushës së Torovicës.